Rreshtet e dendrave të shiut që ranë mbrëmjen e të martës në Durrës kanë shkaktuar probleme në rrugës dhe në biznese të ndryshme, sidomos ato të përqendruar në lagjen numër 18, që u pushtua tërësisht nga ujet e dalë jashtë kontrollit. Qytetarë dhe biznesmen kanë raportuar se përveç rrugëve të bllokuara, uji ka depërtuar dhe brenda bizneseve në katet e para të ndërtesave. Sasia mjaft e madhe e shiut të rënd, brenda pak minutave i ka gjetë të papërgatitur drejtuesit e mjeteve dhe kalimtarët. Nga ana tjetër, kanalizimet, në të cilat nuk është ndërhyrë, nuk arritën të përballonin sasinë e madhe të ujit, duke sjellë përpasoj përmbytjen e të gjitha rrugëve të qytetit bregëtar dhe dalë në sipërfaqe të ujëve të zeza në shumë sektorë të tij. Të gjitha zonat kryesore të qytetit, si Shëditori Taulantia, rruga Aleksandër Goga, zonat e stacionit trenit, lagja numër 13, Shkozeti e tjerë, u përmbytën të gjithë nga uji, i cili ka arritur nëpër rrugë deri në lartësi 20-30 cm.